Mbledhja dytitore e qeverisë është vendosur këtë fundjavë në Lezhë, ka rezervuar një agjent të ngjeshur. Vendimet që do të miratojnë pas ditën e së premtes do të bëhen të ditura përmes një konference përshtyp, e pasuar kjo me një aktivitet kushtuar vitit të Skënderbeut. E shtuna do të nisë herët me një mëngjes pune të ministrave me drejtues të institucioneve të varësisë, pasuar nga takimi kryeministrit Rama dhe ministrave me drejtues qendrore vendor në qarkun e Lezhës. Temat e diskutimit: reforma e ujit, turizmi dhe zhvillimi i agroturizmit, shërbimet e tjerë. Mes ditën e së shtunës do të mbahet një aktivitet për kremtimin e 105 vjetorit të themelimit të policisë së shtetit, ku pritet të jetë i pranishëm dhe drejtori komanduar Rebani Jaupaj. Agjenda do të mbyllet me një event për bashkëqeverisje në Pallatin e Kulturës në Rrëshen. Sigurisht, qeveria ka menduar të shtrojë edhe dreka e darka për të gjithë anëtarët e saj.